Në një kohë që opozita në Kosovë ka shtuar presionin e saj kundër marrëveshjes mes Prishtinës dhe Beogradit për krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, institucionet ndërkombëtare dhe diplomacia perëndimore kanë rritur prezencën e tyre në Kosovë me qëllim që të parandalohen devijimet nga arritjet e deritanishme të bisedimeve. Lëvizja vetëvendosje, forca më e madhe opozitare në Kosovë ka iniciuar mbledhjen e firmave për një peticion mbar popullor kundër marrëveshjes. Nënshkrimi i peticionit është tashmë në ditën e tij të 9 dhe numri i firmave ka mbërritur në afro 100.000. Ndërkohë edhe në kuvend, opozita ka ndërmarrë veprime për të penguar punën normale të institucioneve. Marrëveshja e arritur me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian parashikon krijimin e një shoqate të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Por ajo që konsiderohet problem dhe shkelje e sovranitetit të Kosovës është fakti se asociacioni do të ketë një nivel pavarësie financiare nga qeveria e Kosovës, do të ketë të drejtën e përfitimit të financimeve të huaja, të drejtën e marrjes së kredive dhe ajo që kundërshtohet më shumë, do të ketë të drejtën e marrëdhënieve me Serbinë pa kaluar nga kanalet shtetërore në Prishtinë. Por në një kohë që opozita është kundër marrëveshjes dhe kërkon abrogimin e saj, qeveria ngul këmbë për ta respektuar atë. Në ndihmë të qeverisë janë prononcuar kryeqytetet evropiane, përfshirë këtu edhe Washingtonin. Njëkohësisht nuk kanë munguar edhe opinionet e intelektualëve nga Tirana, në mbështetje të asociacionit të komunave me shumicë serbe. E fundit në radhë ishte vizita në Prishtinë nën kryetares së Parlamentit Evropian, Ulrike Lunacek, e cila e pata arsyeshme të sqarojë se marrëveshja për asociacionin e komunave me shumicë serbe nuk paraqet pushtet të tretë në Kosovë. Megjithatë, opozita e bashkuar mes lëvizjes vetëvendosje, Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nismës për Kosovën, kanë deklaruar se peticioni do të përbëjë platformën e lëvizjes së tyre të ardhshme kundër marrëveshjes, duke kërkuar deri dhe zgjedhje të parakohshme.